Ky është një mision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Atëherë, një tjetër problematik që na lidh me jetën jo dhe aq të gjatë ose jo dhe aq cilësore është konsumimi i ushqimeve me OMG, siç e thon, organizma gjenetikisht modifikuara. Edhe meqense është kaq e vështirë që ti shmangësh, na takon që të shkojmë secili të presim një cop tok aty në lushnjë, edhe të punoj secili tok na vet, edhe të mbjellit ç'ti doje bardha zemër. Unë do kisha sugjeruar edhe një mjet tjetër për të rritur gjatësinë, që është adoptimi kafshë shtëpiake. Unë vetë jam prej kohësh në kërkim të adoptimit të një qeni, po unë kam fiksim të adoptoj një nga këto qende policisë. Pse? Nga këta që nuk hasin kokainën. Më duken që jetë më të... Se me se do t'i ushqesh? Po unë thash që duat i shpëtoj, jo ti. A, ti shpëtosh nga kokaina? Po, pra po. Dhe, nga policët? Po, dhe qeni pasaj do më shpëtoj mua nga vdekja para kohësh. Keqbërësit. Unë mendoj që janë qendë më të mirë, do më dhe qendë më të vuajtur në Shqipëri. Pra qendë që përdoren për të nuhatur kokainën. Ata të hashashit? Nuk e di çfarë kemi qenë hash. Unë kisha idenë që hashashin e gjuajnë me fajkonj këta. Ata policistë. Ata të tërmetit. E di, besoj. Që ka dhe një legjend që kemi qenë të trajnuar për rastet të tërmetit. Që investohet, më thënë. Sigurisht, është një legjend urbane që kur tërmeti doli, si më thënë, zbuluar. Një tjetër mënyrë për të rritur jetëgjatësinë është të rrisim cilësinë e gjumit. Pra, i duhet thën jo kafes pas orës 2 të drekës, jo ushqimit pas orës 8 të mbrëmjes, por mbi të gjitha mos e shih çmimin e naftës 2 orë përpara gjumit. Që është në fakt një të detë dhe nëntër. Është nga ato gjërat që të merr frymën. Mekesh. Po është nga ato lejt motive që të rrinë në kokë, domethënë ajo edhe të vjen vërtet ashtu si miz brenda kokës si kur në gjumë. Sugjeroj që bjegjasia rritet duke pirë ujë regullisht. Mendoj që është një shifër që është dikute. Jo një shifër, por është një sasi prej 1.5 litrash në ditë. Problemi është i njerëzve që harrojnë të pinë ujë. Dhe këshilla praktike mund të jetë që të pish ujë sa herë dëgjon fjalë ku diun klasa politike në televizion. Një tjetër mundësi është për të rritur jetëgjatësinë dhe cilësinë e jetës është duke bërë ushtrime fizike çdo ditë. Një metodë e mirë është të bësh 5 kilometra vrap sa herë që në lagje mbin një vinç i një pallati të ri. E qeshura është një, po themi, një mënyrë shumë e mirë për zgjatur jetën. Se si mund qesh njëri në Shqipëri nuk e di, unë do kisha sugjeruar që mjafton të mbani po themi në screensaver në celular një foto të Niko Peleshit me çizme shiu dhe unë mendoj që sa herë që ta shihni do ju edhe parlamentit të entëve nuk është ditë e keqe.